Fustani me vlerë prej 150.000 dollarë që i kishte veshur aktoria Lupita Nyong'o natën e ndarjes së çmimeve Oscar është kthyer nga ai dudi që e vodi atë nga hoteli ku po qëndronte aktoria e njohur. Fustani i firmës Calvin Klein u vodh të mërkurën në një nga hotelet që gjendet në pjesën perëndimore të Hollywoodit, ku po qëndronte aktoria e njohur, fituese e vitit kaluar e çmimit Oscar. Hajduti thuhet se e ktheu fustanin pasi ka marrë vesh se 6.000 perla që ishin vendosura në fustan nuk ishin të vërteta. Policia e Los Angelesit tha se një person anonim që i ka telefonuar atyre u ka thënë se e ka kthyer fustanin në hotelin për i cilit e kishte vjedhur atë. Hetimet do të vazhdojnë për gjetur hajdutin, pavarësisht asaj nëse perlat në fustan kanë qenë të vërteta apo jo.